Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes i bashkim. Urdroni, ju lutem. Ngushëllojmë atë familjen e Avni Mulës. Po, iku dhe një artist i madh, po. Edhe kam një shqetësim me këto tamponet që na bëhen. Po? Sot dhe 8 ditë, do me thënë, e prëmte për e prëmte, dhe nuk na kanë kthyer përgjigje akoma, as pozitiv, as negativ. Sepse dalin për televizor dhe trumbetojnë ndryshe, flasin, po fakti është që ne kemi 8 ditë, dëgjova dhe një dje, një të folës, po, që ta 11 ditë. 11 ditë kishte një dje. Po. 11 ditë, edhe kështu që ju bëj thirrje edhe këture megalomanëve të shëndetësisë, mos të dalin dhe të nashesin brofka, sepse këta mjekët e vegjël, do me thënë të lagjeve, punojnë shumë më mirë nga këta të qëndrave të mëdha. E kupton, sepse gjithmonë i madhi e ka ngrënë të voglin. Qartë, pra të në japin përgjigjet. Të në japin përgjigjet, ne kemi bërë që sa më shpejt që jetë mundur për të evituar dhe rreziqet që vijnë prej kësaj. Unë ju falenderoj që dhe ju sillni. Po, se kam gjëra të tjera, po. Jo, po ky është një problem i ditës, një problem shqetësues. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes bashkim. Urdroni, ju lutem. Kjo Urdroni, flisni. Mirëmëngjes. Jo, mos dëgjoni vetëm televizor se do ngatroheni. Okej, bashkim. Po. Ky punë e gripit, më gjo mirë qik. Po. Kjo grip i zakonshëm. Përse Edi Rama myt njerëzit 60 vjetë sipri ka dhënë urdhën doktorëve një 60 vjeçar mos jetoj. Kush ka thënë që ka dhënë këtë urdhër tani? Mos merrem me llafe kote. Jo, nuk merrem me llafe kote. Po si që ka dhënë urdhri që 60 vjeçari mos jetoj. Nuk i shërojnë, pse nuk i shërojnë? Apo folin dy veta aty. Ai lek nuk i jep. O komunisti, orëve të para Edi Rama ka ty venin e ka ty si gjongull e ka bosh Shqipërinë Edi Rama. Në taloj të higje, Dirama. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, ku vetë ju përzgjidhni se çfarë është e rëndësishme për të ndarë me publikun e këtij mëngjesi. Urdhëroni, mëngjes. Urdhëroni, ju lutem. Për tamponet e kisavon shqetësimin. Edhe ju, flisni. Kam babajnë të 70 vjetë. Po, vetëm bani mirë telefonin që të ju dëgjojmë mirë. Ka 7 ditë. Që ka plëcuar ditë, ka bërë sot 24 dita, 25 dita, akome s'kanë të nuk e kanë ripërsërit tamponin. Nga që e qyteti mërëni? Në Lushnje. Nga Lushnje, po. Pra përsëri problemi i vonesave në përgjigje të tamponëve dhe... Jo, nuk e ka të bërë ripërsërit në tamponin. A, nuk ka ripërsëritur tamponin, po. Ka bërë sot 24 dita, më te për se e ka marë përgjigjen e parë, besoj. Përgjigjen e parë, po, ka marrë një kimin, tashu të të thotët tampon e dytë, edhe akoma nuk... Pa, jo duke sigur, ju është larguar kujdesi në këtë rast. Po, normalisht po, është po, në madhe 74 vjeqë. Vazhdojmë të presim dhe telefonatet e tjera, vinë në shqetsimet reale që kanë qytetarët në emisionin tonë të përbaqë. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju zi se kave. Po, jemi drejt për drejt me publikum, flisni ju ludëm. Përshëndetje, zoti. Bashkim. Urdhëroni, ju lutem. Ngushëllimi i familjes Mulës për humbjen e artistit të madh shqiptar. Po. Që artistët janë ata që i shërojnë shpirtin dhe plagët popit në gjithë botën sepse politika e mbyti. Po. E dyta, kisha për naftëtarët, duhet solidarizohet gjithë popi shqiptar se është turp, janë motrat, nënat, vajzat shqiptare që përbujnë atje, edhe fashizmin për të ishte Gjermani nuk dhe t'i kishë lënë në të shkallë. E treta, është një deklarat e tupshme e ministrës drejtësisë që s'paku duhet a marë që sot në ndjekit penalet e. Si me drejtë thot aje që duhet trajtojnë njerëzit me mënyrë selektive, do në t'i bëjnë ata, trajtojnë njerëzit e tyre, apo fillojnë t'i majnë para atyre që përbujnë para do të shpetojnë, ata që nuk përbujnë para do vdesin. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit edhe ju që thoni mendimin tuaj dhe reagimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Lidhje së pari duhet falenderoj parlamentin shqiptar që hodhi poshtë
atë kërkesën e dekretin e presidentit. Presidenti Ilir Meta. E dyta, kam diçka për këto për Fatmir Mediu, unë ndjova dje një idiotizëm të Fatmir Mediut, një politikan i thekur, për mua i pavlerë. Kur i bën të thirrje Ilir Metës që të shpërndaj parlamentin. Ku ka pika Ilir Meta pushin të shpërndaj parlamentin? Parlamenti ka zgjedhur Ilir Metën, jo Ilir Meta parlamentin. Dhe dyta, parlamenti shqiptar punon, vepron, qeveria është etj. Pra, nuk di se si një politikan i tillë, çfarë vlerë mund të ketë një politikan që ta shpërndaj Ilir Meta parlamentit. Dhe treta, kam për ato gradë atje, ajo greva është politizuar. Kryeministri Rama dje ka fol jashtëzakonisht qartë për ato që ka dy fije mend me kuptu. Hajde bisedim të jemi në mosi, ato kanë punuar në firmë private edhe nuk ka të drejtë shteti të paguajë pse ka ikë privati. Kur atë firmë ka sjell Sali Berisha fund fundit. Po kjo do ka shumë rëndësi kush e ka sjell, se ai nuk e ka sjell për keq, absolutisht, kështu mendoj, por ama nuk ka të drejtë. Po të shkojnë të ulën atje, jo të bëjnë presione. Shkojnë ajo gruja e Ilir Metës ajo i bën politikë atyre. Shkon kjo goza Hajdarit, goza Fatmira Hajdarit që doli me shkelje, me vjedhje ka shkel në drejtësi, me 6 muaj kurs atje e me vjedhje e pasur po pasalike. Nuk ka të drejtë të bile dukdisi si duj vjetor del parlament ajo duhet të rishet fare nga politika. Pra, ka që kisha për sot bashkë, faleminderit. Po vazhdojmë të presim të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo. Flisni zonjë. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes. Jam ajo zonja që para ca ditësh ju mora në telefon për pulidu me ato gratë atje. Po. Ju kam thënë dhe një herë se jam një nën, jam një gjyshe. Po. Ju kam thënë dhe një herë nuk më interesojnë asnjë lloj partie të ta keni nga unë. Më interesojnë gratë shkreta që po rinë aty, nuk kanë bukë për të ngrënë. Duan asistencën, këte i shkojnë e thonë ndryshe, nga anë atjetër veprojnë ndryshe, këte i thonë nuk, në ka thonë shkojnë marim librezat, nga anë atjetër shkojnë marim librezat dhe nuk ju ajapin. Unë jam në Tiranë, nuk kanë lidhje fare, po vetëm për solidaritet. Për që po bëhet mërë bashkim, ju gazetarë, do ju lutem shumë, si një grua, si një nën, do ju lutem shumë që të interesoni, të mblidheni të gjithë për ato të shkretat nëna. Nuk kërkojnë lëmosh, kërkojnë të drejtat e tyre, pa. Nuk kërkojnë që të japi Edi Rama, po kërkojnë të drejtat e tyre, kërkojnë ushqimin e fëmive, kërkojnë të gjenë fëmijë të shkollë, të lutem këtë ta keni vetëm nga unë, po të them në mënyrë njerëzore, në mënyrë si vëlla, si shtetas shqiptar, si gazetar, si prind. Po, e qartë. Ngrihuni të ta dëgjojnë të gjithë krahët e të çdo lloj partie. O ti lën ato pisliqet e tyre, po të merren me të mirësinë e popullit, të merren me mirëqenien e popullit. Unë ju falenderoj që ju risilni përsëri këtu apelin tuaj njerëzor dhe ndjenjët e solidaritetit për grevën e naftëtareve e cila sot vjen e rëndohet nga dita në ditë. Urdroni. Mirëmëngjes bashkim. Mirëmëngjes. Lidhur me këto që po dëgjojmë televizor për një izolim të dytë. Mundësia e një izolimi të dytë, po nuk respektuam masat, po. Unë se kuptoj akoma këta që na drejtojnë sot. A shashin që kapin e djegin apo e pinë vetës, unë se kuptoj. Pse e thoni kështu? Sepse rallën e parë na izoluan, po të ndimoj Evropa që ndave pagat e luftës. Po. Të ndimoj Evropa. Po këtë rallë, kur s'ke kellqe, si mu të ambyllush këtë popull ti? Pra ne... Si këtë atë zonjën Manastir Liu, po? Si ministre, që të vetëmi në... Dëgjoj për këto që po thotë në televizor. Po. Për deklaratët e saja. Zonjë, mos u merë më me fjalë lartë e poshtë. Ke ka që ko që nuk zhvillon tenderin për blerin aparaturave për atyre që nuk digjoj nga veshtë. Ke 3 vjetë, zonjë. Në atë tender kanë marë pjesë, kanë bërë kërkesë firma prestigjioze që janë marë me këtë punë. Dhe ti ke refuzuar. Apo kërkon të gjesh një person të përshtatshëm. Të vetëm në meritë që ke ti zonja ministre, je gruaja e shokut ngushtë Edi Ramës, kaq. Dhe po e shikoj shëndetin ku po e çon. Flet për spitalet, sikur i ketë tuat private. Flet për një kategori njerëzish që këta duhet kuruar, kurse këta të tjerë le të vdesin.
Nuk arrit ta kuptoj. Sigurisht. Dhe pa pikën e turpit del kryeministri i vendit tim, edhe thot që askush nuk ka vdekur nga uria deri më sot. A mund ta thojë një kryeministër këtë fjalë? A mos duhet jesh ti kryeministri i parë në ashtu në historinë e njerëzimit. Do të jesh ti kryeministri i parë që të vdesin njerëz nga uria? A bëhet kjo deklaratë? Po unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju shqetësimin tuaj qytetar, shqetësimin tuaj njerëzor. Urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Urna mirëmëngjes i nderuar bashkim. Mirëmëngjes. Si u gjet, mirë jeni? Mirë, urdhëroni. Unë jam një banor nga Dibra, nga ajo rasti i tragjedisë që ka ndodhur atje në fshat në zonën e Dibrës. Po. Mirë, po atje janë të gjithë personat që punojnë gjithë ato firma në kërkime, në zbulime, në gjithë çfarë bëjnë, që unë jam një punëtor që kom punu me Ismail Hoxhën gjithë ato vite, edhe ai shkon me gjithë ato hallet të tia personale, shkon viktim. Më vjen shumë keqë për atë shokë, jetës si e kom pasë. Unë qërë me se në Elhan, në fakt, 23 vjetë, në galeri i kom punu, dhe jam i lobën në atë zonë, jam i shkadru në atë zonë, sa që i shpirtim ati. Dhe ati jam një 3-4 firma që i punojnë ilegal, pas një vojt, dhe komendi, të gjithë ato unë si, jo si inxinjer, po si një punëtor, i thjesht, jam i tranditun në atë zonë, sepse po shkojnë të gjithë në seri i këto persona, dhe kjo është pa i shtetit, sa mund. Pra, inspektorati punës nuk ushtron kontrolet për kushtet e punës, do një thoni? Bashkim, shiko, asni mas, ato po shkojnë të gjithë viktim. Qartë. Viktim po shkojnë. Pa dokumenta, pa letra, pa asni sen, ato janë të gjithë të masakru. Po shteti duhet vendor këtu. Më kupto bashkim? Qartë, pra duke më shkas ka kjo ngjarje tragjike që ndodhi, juve ngrini zërin dhe thoni që shteti duhet të kontrolloj të këtë sektor për të gjitha masat që funksionojnë, për licensat dhe për legitimitetin e tyre. Asë një loj dokumenti nderuar. Unë ju falenderoj që sillni një problem te për të rëndësishëm dhe ju. 23 pika janë, 3 pika që i vazhdojnë punimet ilegale. Kepa dhe Pigneli, Kodra Limune, Shtrungza, janë vene që unë i di im, dhe këmë qënë kërkus po kuborë në atë ko, këto i po masakrin në këtë ven. Po pojnë krim, edhe po humi njëtë në kështu edhe po shkrin si që kanë shku disa tjere. Pa, unë ju falenderoj që sill një shqetsimin tuaj qytetar, është një shqetsim që duhet të zgjojë edhe institucionet shtetërore për të ushtruar kontrollet e duhura në këtë sektor, në sektorin e minierave, nga i cili erdhi një lajm tepër tragjik këto ditët e fundit. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dashur bashkim. Urdhëroni, ju lutem. Mirëmëngjes i dashur bashkim. Mirëmëngjes. Ulni zërin e televizorit që të dëgjojmë mirë. I bashkojmë këti paraforësit. Po, urdroni, flisni. Ky zot, po. Po. Ky zotria, ki foli sakë. Të gjithë punëtorë, zotri, ki po punë dërtim, ku shë disa punëtorë janë vrarë, asë një kontrol nga shteti. I kam parë me sytë e mi, këta që vinë, këta gjohë konton nga shteti, këta janë sekserë, janë kriminelë ashtë zotrinë. Qa jam kontrol me ato qarapet, me ato këputët kam zbato, gjysëm ato padaloat të prera si punë e femave, pa pik edukate. Vinë aty, marin atë majve ato në përduar maj, ato leket, ato zafri dhe i kishë duket me një. Zoti bashkim, ju bëjnësire për me televizorin tuaj. Duhet të vini se po vritë punëtor, po vritë dhe po fshien. Nuk po paguan familja. Të gjithë këta që përnë e palate u këta në sekse të ndyrë. Punëtori pagua 12.000 lekë. O vritë e pudor të gjithë, nuk e di se qëfar kriminele ashtë janë të i fshirë dhe nuk e di se qëfar janë.
këta nuk vinë aty me këta me kollare, se këta po ndërtojnë, po janë se këse, sa rrugatën, që talën e punëtorët, japin 12 lekë, dhe e thonë zhduku na puna, dhe po vritë punëtorët dhe nuk u japin lekë. Oj, zotë bashkim, qoni, edhe unë për mjetë e zotë tuajtë, se kap shumë besit të ju. Shkoni ku dëlloni sot, shfarë dëtime për be dhe kush i ka, edhe punëtorët, anë janë të siguruar, po sarë siguruar. Shkoni, shikoni çfarë do punëtorëve. Çfarë bën me punëtorët këta dhe si sillen me punëtorët? Si në kohën e 100 vjetëve. Ju falenderoj shumë a bashkim. Faleminderit edhe ju që ngrini zërin për këto probleme. Sigurisht shpresojmë që zëri i ngritur i qytetarëve do t'i zgjojë nga gjumi institucionet shtetërore dhe do të sjellë vëmendjen e duhur në këto sektor jetik, në këto sektor të rëndësishëm për të evituar raste tragjike. Urdhroni. Urdhroni. Flas nga Vlora. Po. I heq kapelen kësaj qeverie për shumë gjëra që po bën më mirë se sa ish qeveria e parë. Por kam një, jo se janë të pagabushëm ose nuk kontrollojnë dot. Muajin e parë kontatori im energjisë se unë i maj shënime muaj për muaj. Po. Thoshte për kaq vlerë lek. Vete atje për të paguar me mendjen me aq lek sa kisha në xhep se kisha parë e llogarisë shumëzoj me 9.5 dhe 20% si gjithë të tjerët. Po. Edhe atje më dalin 12-13 mijë lek më shumë. Jo se nuk kisha, po i them asaj po si shpjegohet. Edhe kam disa ditë që vazhdoj dhe përhapet një llaf që nuk e di si është puna. Kanë hedhur më shumë fiktiva, nuk e di si e kanalin, por ku ke unë jam pensionist i shkreti apo edhe tjetri që punon pse të paguash në një moment në qëse nuk shpenzohet pse të paguhet ka shumë, po. Ka shumë nevoj pas ka ky elektriku dhe e dyta po ndjek për nat dakord jam se dëgjoj me parlamentin edhe kryetarin e qeveris nuk kam të bëj fare me ato zonjat atje por ne a jemi qytetar të këti shteti kur shteti i ditë gjitha se çfarë është bërë, e ka bërë Saliu, okej, okay, nuk jam me politikën, okej, okay, se do i virë adhe dhe këtia, po ka dhënë dhe këj, me koncesione atë si japin këto të naftës. Okej, okay, tani, këto të shkreta, nuk janë të shkreta, se janë kaq të mira, e kaq nëna të mira, edhe kaq prindë të mirë janë ata, si gjithë të tjerët ne, kur në alë, si zojtë dhe kloqë, si themi në shteti, kur nuk është në gjendje shteti dhe dikë ka që ajo firmë, fantazm, ku ka shkuar, ku s'ka shkuar, atëhere, si do t'a zgjidhin këto, si t'a zgjidh kjo nëna ime, kjo motra ime, që është futur atje, si ka mundësi, dhe shteti, pse e shteti? Atëhere, a i thot, dilni ju, thot, se do vi unë, jo, a i, u, me ndoj unë, të më thani, ore, ja, është veprimi drejta për të më gjykoj gjithë popullit po klasani, është a i që është kryetar qeveri, ku, nëse është e drejt kjo, dhe a i thot që është e drejt kjo ankesë, atëhere, urdo, ti je kryetari unë, i kujt je i kësaj forse apo asaj forse urdhë ulu me ato nëna të sësh për turp. Edhe bravo të qoftë edhe andej vajte i mora ata fëmijët të na vinë gjithë shqiptar që janë të ndëkryerë se çfarë veprime janë bërë. Lutem shumë bashkim, zgjidhja e problemit nuk është në atë formë si shtrohet. Kjo nuk është politike me mëmendje. A në qoftë është ndonjë i futur në politikë, po jo, kjo është për bukën e gojës. Qeveria dhe kryetari i qeverisë me rend, me të gjitha, me shik qarkan, ta mbërthejnë atë për koke, iku qa bëri Saliu, edhe në çdo gjithë dhe primi që zgjidhe tani, ta mbërthej atje ku është aji drejtusi, ku ka shkuar aji, që i ka lënë pa gjithë fare këto këtu, e të zgjidhe problemi. Nuk është për turp një kryetar qeverie, mendoj, të ullet, bile do të fitoj shumë kredibilitet në rast zgjidhje, po jo kjo presion, jo, nuk zgjidhe me presion. Edhe sikur të jetë për turp, çfarë kërkon kryetari i qeverisë? Turp e qorë se është mitur një, këto janë metodat demokratike sot. Qartë. Lutem bashkim, unë u zgjata e qikë më të nesë më falje, nuk ka zgjidhje tjetër, sepse atere të regonë me të janë, jo, nuk është për turp. Kryetari i qeverisë, vejt ullet janë motrat e tia, janë nënat e tia, është për bukë në gojës. Edhe ato pasaj, atje zgjidhja, atje merë formë të presë. Nuk ka lafe e bufe, të temine, jo politike, jo së politike. Unë ju falenderoj që... Eri është me fuqishme se sa një individ, apo 5 individ, apo 10, apo 100 që në da tje. Ta mbërthejat e ta zgjidhi. Unë ju falenderoj që sini dhe ju shqetësimin tuaj njërzor. Jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdhroni, mirëmëngjes.
Urdroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes. Jam një qytetar nga Durrësi. Po. Desha të sugjeroj pak. Për sa i përket aty në femnave që janë në grevë, ta ketë për turp qeveria që si jetë paret me hangër bukë, turp i mafë, e shkatrun këtë dhemë, shkatrun botën detare, se kam qenë marina, shkatrun këtë tjerin detare, e tjera. Se nuk i shkatrun hidrocentrale, se i kam rëtu komunizmi, kjo është e pa drejtë dhe pa ndeshme. Një policë, shef një qytetare, një fshatare të ushit domate, patate, etjera, i thët qo, po mirë, po ato shtetëror, ato policë, ato qeveritarë, ato parlamentarë, pse si japin pare minatorve, pa i lajnë me vuj, atë turbi malë, ne nga dojnë zotit se dojnë njëni tjetërin, dhe në jonë është pelë, turb, ka shkishe, falemderit. Faleminderit edhe ju, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.